Protestuesit në Beograd vazhduan mbrëmjen e së premtes demonstratat kundër paregullësive në zgjedhjet e 17 dhjetorit. Ata ecën drejt një grupi studentësh që shpallën një blokad 24 orëshe të arterieve kryesore rrugore të kryeqytetit serb në ditën e ndërrimit të vitave. Do të qëndroj këtu gjithë natën bashkë me kolegët e mi, mendoj se pas këtyre blokadave, të cilat do t'i vazhdojmë do t'arrijmë diçka. Gjithmonë i shoh gjërat në mënyrë pozitive dhe jam optimist se do t'ja dalim, por koha do t'a tregoj nëse kjo do të ndodhë apo jo. Studentët ngritën tenda të vogla, vendosën tryeza dhe karrige, solën ushqim dhe batanie dhe vendosën muzikë në kampin e tyre. Autoritetet e presidentit populist Aleksandar Vučić akuzuan opozitën për nxitje të dhunës.